Zoti që ju deklaronice e rëzut që është emocion me debat për shkak se janë shprehur gjykatat lidhje me çështje edhe gjykatat lidhje me çështje të tilla. Por ku shpreh gjykata kushtetuese se ju duhet të dërgoni në këtë institucion mandatin e zonjës Gjaxhka. Pse nuk e respektoni ju gjykatat? E kam thënë publikisht, e kam thënë konferencë kryetarësh, e kam thënë në seancë plenare që nuk është e vërtetë që ne nuk zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese është zbatuar 100%. Ja u kam lexuar në publik çfarë thot vendimi i gjykatës kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese thot që shfuqizohen vendimet që ka marrë kuvendi në lidhje me çështjen e neutralitetit. Të dyja vendimet që ka marrë, pra miratimin e relacionit të Partisë Socialiste dhe hedhjen poshtë relacionit të Partisë Demokratike në ato kohë, që i ka shfuqizuar gjykata kushtetuese, të dyja nuk janë në fuqi. Kështu që nuk shtohet çështja për të për nëse është zbatuar apo jo vendimi i gjykatës kushtetuese. Pa diskutim, vendimi i gjykatës është zbatuar. Me këtë frymë, pra për ta çuar deri në fund pikërisht të çështje, ne në Këshillin e mandateve edhe rregullore morëm një vendim që t'ia çojmë seancës plenare për të shprehur secili deputet në lidhje me, jo, nuk e pasuam, po ishte në respekt të vendimit gjykatës kushtetuese. Dhe madje vendimi ka qenë dërgohet në gjykatë kushtetuese çështja për mandatin e urtë të gjykatës. Dhe sigurisht që duke qenë sovran çdo deputet votohet në seancë plenare sipas bindjes të çdo deputeti. Kështu që edhe një herë ju lutem shumë mos bini pre spekulimeve. Është zbatuar 100% vendimi i gjykatës kushtetuese. Merreni lexoni vendimin e gjykatës kushtetuese, merreni lexoni dispozitivin e gjykatës kushtetuese dhe aty shprehet shumë qartë se çfarë përmban. Dhe nuk përmban vendimin e gjykatës kushtetuese ndonjë detyrim për parlamentin që ta sjelli me detyrim në gjykatë kushtetuese çështjen e mandatit për papritshmëri të mandatit të deputetes Olta Gjaxhka. Është tjetër pastaj në lidhje me pjesën e trajtimit se si ka arritur në atë vendim gjykatës kushtetuese. Dhe aty po ta lexoni ke tre arsyetime të ndryshme. Kështu që besoj se kjo çështje tashmë është